Ishte një diskutim shumë i rëndësishëm, po një të kohë i mirë, po edhe inspirues. U tha shumë çka që me cilën mundemi tash me vazhdu edhe me mendu vetë edhe me u angazhu. Një diçka ndoshta një pikë kryesore e cilën e kisha nxjerr është ideja e pjesëmarrjes, aktiviteti pjesëmarrës, posaçërisht prej të rive në Kosovë, edhe se çka do të thotë kjo për demokraci, se si ata imagjinojnë demokracinë dhe se si imagjinojnë të ardhmen. Shpeshherë politika zyrtare formale jo mirë i kupton se cilat janë ëndrat, cilat janë idetë e të rive, se si ata e mendojnë veten edhe të ardhmen e tyre. Tema e diskutimit sot ishte për pjesëmarrjen e të rive edhe për konceptimin e principeve udhëhecëse që të rinjt në Kosovë të kenë vizionin, të kenë mundësinë të zhvillojnë vizionin për veten edhe për shoqërinë përmes kërkimit të ëndrrës, e cila nuk është vetëm koncept epistemologjik individual, por po ashtu edhe një princip shoqëror i kërkimit të jetës më të mirë edhe po ashtu i kërkimit të përmbushjes brenda një shoqërie, të cilën ne do të mund ta quajmë shtëpi. Parce qu'il faut comprendre que la démocratie, c'est quelque chose qu'il faut toujours améliorer. La démocratie, c'est seulement une étape dans la démocratisation de la démocratie. Il faut avancer parce que les citoyens, surtout les jeunes, aimeraient être inclus et pas étrange à la société. Et le symbole de ça, c'est d'établir la démocratie directe pour partager le pouvoir avec les citoyens, parce que ça va tout de suite les intégrer dans la société. Et c'est très important parce que on voit ça aussi dans le monde, n'est-ce pas? Plus de participation, ça fait que tu es un partie de la société. Et si tu es un partie de la société, tu ne te sens pas aliéné ni exclu, mais tu te sens chez toi. Dans ce sens, il faut animer, motiver les citoyens à créer dans chaque commune en Kosovo un groupe qui travaille pour la transformation, pour l'amélioration de la démocratie. Le fait qu'il y a la moitié des jeunes sont en chômage et la moitié des êtres humains, ils aimeraient partir pour chercher de l'emploi aussi, c'est mortel pour une société. Il faut réfléchir là-dessus pour le changer, pour changer la situation. Et il y a beaucoup de propositions qu'il faut mettre sur l'ordre du jour du Parlement pour qu'il décide des changements, pour éviter que ça continue, parce que comme ça le Kosovo n'a pas un avenir. Discuter là-dessus et mettre le doigt sur les vrais problèmes, c'est le début du changement. Et dans ce sens, l'Albanie, il faut faire un service énorme à la société kosovare. Debatet e tilla janë të rëndësishme për arsye se e vendosin rinin në qendër. Ne kemi nevojë për një rimendim të politik për atë se çka është demokracia dhe kush ka fjalën në demokraci. E nëse kemi një shkëputje të përfaqësuesve politik edhe vendimarrësve nga rinia, atëherë ky hendek ka mos e llu. Ideja është që këto është rëndësishme me pas të rit për arsye se ne duhet të kthejmë të rit edhe çështjet e të rive në qendër të mendimit politik, mendimit për demokracinë, por po ashtu edhe të veprimit ton politik.